A mund të thuash për kapitalin, atë vite që kam bë kapitali është shumë shumë i mirë. A kupton? E kam bë, kupton, kot nuk e di. Kisha pia ditë një dy cigare bare dhe më thanë, jo, po, ka shajt lagjën tate e kështu gjonash, kurse ai nuk shethena edhe pra na i kërpona dhe i kërkojnë djesë pasi këtë javë kam në emision kapitali. Edhe është shumë, shumë, shumë i mirë se flasë me te. Hera parë që nëzitojnë, i kërkojnë djesë pra mbaroj e i më vetë.